Në këtë dokumentar, përveç pjesës historike, do të riprodhohet gjama e mbajtur më shumë se 5 shekuje gjysmë më parë mbi trupin e Gjergj Kastriotit, një rikthim në kohë që do të mahnis çdo që nuk e ka njohur ceremonialin se si u përcoll heroi kombëtar i shqiptarëve. Sikur më parë, ne do të kthehemi në 17 janarin e vitit 1468 për ta risjell të gjallë këtë traditë në ditët e sotme. Dikujt këto rite mund t'i duken të larkëta, të panjohura e fortë të çuditshme, e megjithatë, ato përfaqësojnë një pjesë të identitetit ton që gjithkush duhet ta njohë. Vetëm pak momente pas heroi kombëtar Gjergj Kastrioti mbylli syt, Lek Dukagjini nisi të rrihte gjoksin me force të shkulte flokët, siç shkruan Marin Baleti. Është i njëjti rit i lashtë që Akili e bëri mbi varrin e Patroklit gjatë kohërave të luftës së Trojës. Ne quajmë Gjama e Burrave, një traditë fort e moshme enigmatike që tregon vjetërsinë e shqiptarëve. Është 17 janar i vitit 1468, kur pas fitores më të fundit të arbërorëve, Gjergj Kastrioti u nda nga jeta. Kur Lek Dukagjini dëgjoi që po e qanin, doli me vrap në mes të pazarit të Lezhës dhe me fytyrën e pikëlluar e zërin e mbytur, ju drejtua arbërorëve kudo që ndodheshin. Britmat e tij, shkulja e flokëve dhe e mjekrës, edhe sot ruhet e gjallë fal radhëve të sjella nga Marin Barleti në historinë e Skënderbeut. Po e citoj Marin Barletin veprën e tij të plot. Mblidhuni këtu o pries ose o princa, princa dhe sundimtar armnor. Sot u bën cop të dyert e epiritet Maqedonisë. Sot u rrëzuan muret dhe fortesat tona. Sot u flutroi nga ne fuqia e gjithë forca dhe fuqia jon. Sot u përmbysën frontet dhe pushtetet tona. Sot u shua krejt së bashku me këtë njeri çdo shpresë jona. Me këto fjalë Lek Dukagjini nisi Gjamën e Burrave për të njoftuar vdekjen e Skënderbeut. Prijësit e luftëtarët, si shkruan Marin Barleti, erdhën nga çdo anë për të përcjellë me nderet që i takonin heroin e madh të arbërorëve. Malet gjëmuan nga thirrjet e tyre, ndërsa ato u bën më të forta se kur me hyrje në kishën e Shënkollit, në qytetin e Lezhës, ku u zhvillua në mënyrë madhështore ceremonia mortore. Elementi më i rëndësishëm është vetë fjala gjamë, sëse vetë fjala gjamë rrjedh nga gjimimi i vedetimave, i bubudhimave. Pra që do të që zani, është pjesa më i rëndësishme se si a i jehën nga një person val-val për cilat të këtijet. Pra aja është edhe forma për të shpredhimin dhe është forma për të ngushtu ata që janë gjallë. Pra është një element shumë i rëndësishëm. Një koreografie të përgatitur në ditët e sotme, në fakt nuk është e tillë. Gjama përfaqëson një traditë lashtë, kaluar brez pas brezi, e të lindur diku në muktirën e kohëve më të vjetra. Sa më me emën tjenë, burja është më e madhe, është edhe njerëzit që shkojnë gjama, dhe është më e madhe është gjama, sigurisht. Sepse ku ka dek një burë me emën që është kenë prisa, është edhe njerëz ka pas pjesëmarrja ka kenë ma shumë më e lartë. Edhe lashtësia kësa gjame flitet nga të partarë, sepse është 3-4.000 vjeqe, është... A që mali ishte brit, ma që banë ushtarët e Lek Dukagjinit për dhimjen e vdekjes e Skënderbeut, sa që jelë muret e kështjelës u tunden nga vendi. Dhe faktikisht që atëhere dërësot ka me si gojdhën dhe në krahinën e Dukagjinit ajo është për cjelur brez mas brez. Kjo
Kjo legendë është një mënyrë e gjetur nga banorët e kohës për të treguar se sa e fuqishme ishte dhimbja për heroin kombëtar, Gjergj Kastriotin. Në fakt, aq ndikim të fortë pati vdekja e tij, sa kjo sipas mjaft studiuesve, shojnë në ndryshimin e disa prej veshjeve tradicionale të kohës, të cilat nga të bardha e me ngjyra të ndezura, u ngjyen në të zezë. Thuhet se edhe vetë xhubleta ishte një prej tyre. Madje treva e dukagjinit, luginës së drinit e mëtej, hoqën prej saj kordonin e bardh, duke i dhënë tërsisht pamjen që ka sot. E kjo nuk u kufizua vetëm në veri të vendit, por pati ndikim të fort në të gjithë trevat e tjera të arbërisë. Me qenë se njeriu që me qumështi në nënës merë vesh disa gjëra, ndër të tjera në prodet e malsore për arsyet të dimrit më shumë se 6 mujor, kjo është ka ngele është ngulit në tru si do mos dëshmeri. Dhe ata e kanë, si që kanë gjakun, që i mbanë gjallë, që ashtu i kanë edhe gjamat, bujarin edhe shumë gjëra që hynë në traditën tonë kombëtare. Midis gjams dhe vajt, ndryshimi është shumë i madh. Nëse njerëzit çajin, a shkret diçka tjetër, dhe nëse njerëzit gjimojnë, pra nga një fuqi njerëzore kthehen në një fuqi pothuajse gati të natyrshme, po ta shikojmë në një sens tjetër, është ajo që njeriu t'i jep një energji shumë pozitive për atë që e pret në jetë. Dihet që jeta ka përplasjet e veta dhe kjo është një paraprgatitje për çdo kënd që jeton gjamën e burrave. Gjama e ka burnu të vdekur. Gjama, pamarsisht se ka përcjell dhimbje, po ka përcjell edhe krenari dhe burnin e të vdekur. Me gjamë shpreshin dy momente. Momenti i parë shprehnin dhimbjen që kishin për shokun që u iku, dhe momenti i dytë ishte një farë mënyre, një lloj betimi që ata do ta vazhdonin traditën fisnikërore, burrore, trimërore, avetare, patriotike që kishte bënë. Kjo ceremoni realizohej në një pjesë të mirë të veriut të Shqipërisë, përqendruar mes dukagjinit, Malësisë së Madhe, Mirditës, zonës së Pukës, nikaj mërturit e hapësira të tjera të Tropojës, Gjakov, Lezhë, pjesë të Kuksit e kështu me radhë. Natyrshëm, në lashtësi, shtrirja ka qenë shumë herë më e madhe, çka dëshmohet nga faktet e shumta. Gjama, e trashëguar pa dyshim nga besimet më të hershme pagane, ka rregullat e saj. Shumë prej tyre, me kohën natyrshëm ka ndryshuar, por boshti mbetet i njëjtë. Megjithatë, është e rëndësishme të kuptohet se cilat janë rregullat më të forta, ato që nuk mund të shkelen nga gjama. Pavarësisht shekujve të shkuar, gjama e sotme është e njëjtë me ato të janarit 1468, mbajtur për heroin kombëtar. Pra këto lëvizje e thirrje vijnë që nga ajo kohë e shumë më parë. Ajo zhvillohet në disa faza, ndërsa lëvizjet kanë secila kuptimin e saj tepër simbolike të thellë. Thirrjet e klithjet vijnë në të njëjtën kohë, e ato duhet të jenë sa më të forta. Fillimisht pozicioni i gjamatarëve është i vendosur në vitë drejt apo gjysmë rrethi, derisa më pas ata e rrethojnë në mënyrë të plot të ndjerin. Dhe 20 metra, kur fillon të ritmi i gjamës, dhe deri në afrimin të kufoma, të gjithë ato gjamëtarët, ato që ishin pjesëtarë të gjamës, ecnin në formën e kambëve, kam direkt. Kam direkt, do me thonë, kam direkt, lan. Pa e përkullur gjujt. Kjo është për hyjë njëzimin, për të mëse shkelur, mos e rënduar tokën, dhe kjo pastaj bënë që edhe kama të shkoj hartë nga jashtë, se nërëshe nuk mund të ecësh në atë formë, për të treguar që ne të nërojmë edhe falënderit të tokë që po na pranon, në këtë rast është po pranon në atë të vdekur. Në atë ko, me varfrinë e tyre, sot ju bojnë buste,
shkruajnë romane, bajnë filma dhe ka mënyra tjera për ta publikuar. Ndërsa në atë kohë, në atë periud kur është demonstruar kjo, ka qenë mënyra e vetme për ta ngritë në pjedestal veprën e tij në mënyrë të madhërisht. Ne e tregojmë sepse atëherë mënyrat në cilën rrahen edhe thurim është shumë e lashtë. Ajo rrahje, domethënë ata, domethënë kur është nisë gjama është nisë instiktivisht prej dhimjes, prej gazep, prej të merit që kanë pas, prej zorit malë që kanë pas, njerëzit janë rahë të ide, kuni prej dhimjes, ata dikur janë edhe gërvisht me gjak e me thëjet të na, por du më thënë sot nështë na u thonë nuk është shumë e mira e më pas, sepse njerëzit në gjama të i vdekun i kanë shkuat gërvisht të gjakosun, me lëte në sy, me gjak, me lëte me gjak qahet, është qahet. Gjama e burrave ka një gjë, është krejt specifike, është dëmtimi i pamjes. Ata me thojnë të tyre, gërvishtin, ndali i gjakë, më thënë, ose marri dhe majnë e thikës. Më thënë, bëjnë shenja për të reguar, dhe aji që bërtet më shumë, për supozohet që e shfaqë dëshurin më shumë në publik. Gjama bëhej si imitim për të ndihmuar të vdekurin, sepse e mendonin që faza e daljes së shpirtit është një nga fazat më të vështira të jetës së njeriu. Grushtimet e krahërorit janë të shpeshta, ndërsa gërvishtjet e fytyrës, derisa të rrjedh gjak, pasohen me mosprerjen e mjekrës, sako plagët të mbyllen. Edhe në shekullin e 17, kemi relacione që i ka quë Frank Bardhe, Pjetër Bogdanje, Stefan Gaspri që i ka quë në Vatikan, ishin kundra këtiri ti. Ishte feja. Jezuitët e këshin të ndaluar të mërnin pjesë në gjam dhe nuk lejonin që në afërsit e kishës ajo të zhvillohi, kur ato ishin pjestar për ceremonit e varrimit. Të gjitha lëvizjet janë një rim i shërim i ritualeve më mitike, që shprehin jo vetëm dhimbje dhe emocionet e pakontrolluara, por edhe raportin me mitet pagane. Hynizimi i tokës është një prej tyre, por jo i vetmi, sepse çdo element përmban gjurmët e tij të domosdoshme për t'u analizuar. Marin Barleti solli gjamën e Lek Dukagjinit për Gjergj Kastriotin, por rënjt e saj shkojnë shumë më hershëm se sa mesjeta. Por ku i ka fillesat më saktësisht gjama e burrave? A ka dëshmi të prekshme të këtij riti të lashtë? Si është pasuar ai nga ilirët tek arbrit deri tek shqiptarët e sotëm? Për fat, dëshmit, provat nuk mungojnë. Gjama e burrave traditën e ka që në antikitet. Mires bëhet fjalë, jo vetëm në periudhën klasike, që bie shekulli 5 para Krishtit, por edhe përpara. Kjo lidhet me një institucion të madh, të veçantë, të varrimit, që janë tumat, tumat e lirë. Pak veta e din, po është për të theksuar që tumat e lirë janë një arkitekturë dheu, rrethore. Rreti përfaqëson simbolin e diellit, edhe përgjithsisht, kur bëhesh varrimi, bëhet edhe gjama. Tumat ilire hynizojnë në formë rrethore simbolin e kultit të diellit, ashtu siç edhe sot gjamatarët rrethojnë në momentin kulminant trupin e një të ndjeri. Pranë një tume të tillë, është realizuar një nga gjamat më të famshme të historisë, e përfshirë në Iliad, e më pas e cituar nga mjaft autor, studiuese, historian të njohur. Pikërisht këtu duhen kërkuar rrënjët e kësaj tradite për të kuptuar fillesat më të para të saj. Hammondi, një dietar i madh anglez,
kur ka ardhur në 72 në Shqipëri, e mbajti komtes, e përmend këtë, thotë që në Shqipëri, thotë, tek tumët, sepse tradita e tumave në Shqipëri jetoi më gjatë se sa në Greqi ose në pjesën e ishujve, ose pjesë të tjera, domethënë të Evropës. Është pak a shumë si thua, gjama, siç e përmend ai, lidhet me pak a shumë atë përshkrim që ka bërë Homeri për Akilin, i cili bëri vajtimin e madh, famshëm për Patroklin e vrarë. Si ka qenë vallja mortore që kanë luajtur femrat, po ashtu edhe gjëme e burrave kanë qenë të një rëndësie të veçantë, edhe natyrisht kur flasim për këtë ndut, them për një lartësi shumë të madhe, shumë të hershme, që mund të lidhet me periudhën homerike, ndoshta edhe më herët. Pra që ka qenë traditë, themi, nuk e kam shumë zakon të them pelazgjiko i lire, për me që të them duhet të them, duhet jetë tradita pelazgjiko i lire e deri në kohët e vona shqiptare. Përshkruash historinë e gjamës është si të përpiqesh të tregosh tagur. Ata janë të fortë, të ashpër, por në të njëjtën kohë edhe dëshmitar të lashtësisë, por jo vetëm kaq. Gjama është e thellë, enigmatike, po kështu si tagur, vragat e tyre dhe historinë që mbajnë mbi shpinë. Iliada e Odisea nuk janë e vetmja provë që ngërthejnë në gjamën e burrave. Përkundrazi, ajo vjen edhe në formë të prekshme, përmes objekteve arkeologjike. Disa vite më parë, diku jo larg Kalasa Artanës në Kosovë dhe rreth 1 orë 30 minuta nga Prishtina, u zbulua një pllak guri, gdhendja e të cilës i jep një dëshmi të drejtë për drejtë arkeologjike të kësaj tradite. Sigurisht që kjo na flet për një botë shpirtërore jashtëzakonisht të pasur të paraardhësve tanë, pra të Dardanëve. Është dëshmi që ata besonin në jetën pas vdekjes dhe kishin një numër praktikash dhe ritualesh të cilët shoqëronin apo lidheshin me përcjelljen e të vdekurit në botën e përtejme. Në qendër sipër ndodhet arka mortore ose arkivoli, i cili ndodhet i shtrirë, një njeri i vdekur. Ai duket se është ushtar i lirë sepse ka përkrenarin i lirë. Po shti e mbajnë në shpinë, dhe me thanë e mbajnë në krah, 4 burra të tjerë, edhe ato jenë luftetarë duke se në bashkë luftetarë di, edhe këto të 4 ditë mbajnë për krenar i lire. Pas të lyre kemi 3 valtare mërtore, po shtë 3 valtareve ndodhen 3 burra të tjerë zhëmtarë, këto ne nuk janë me përkrenare, jepen me levis të duarve sipër, se po shkullim flokët, pra, këto për bëjnë gjamin. Kjo plak zbulon pastër edhe këtë pjesë të botës i lire, e jo vetëm kaq. Gjama ka patur një rëndësi aq të madhe, sa zhgëdhëndur edhe në objekte të tilla arkeologjike, kaq të veçanta e kuptim plota për kërkimin ton. Tregon lartësinë, një është pjesë e kulturës e hershme, po dhe tregon aq më tepër që ka të bëjë me gjamën, tregon lartësinë, jo vetëm lartësinë, po tregon edhe kontinuitetin që ka vazhduar. Edi Shukriu është arkeologja që u përpoq me çdo kusht, jo vetëm të shpluroste, por edhe ta ruante e ta sillte në kohë të vështira këtë monument kaq të rëndësishëm, dëshmi drejt për drejt e rritit të varrimit përmes një ceremonie të gjamës. Ky është padyshim objekti më i vjetër arkeologjik i zbuluar e i lidhur me këtë çështje, e që tregon në mënyrë kaq të qartë e mahnitë se gjithçka. Natyrisht se kjo është monumenti deri tani më i hershëm i zbuluar me një kompozicion të tillë, deri më sot s'kam ndeshur në analogji të tilla, edhe jam shumë e sigurt se i takon periudhës, themi, qytetare i lire. Më parë kam menduar se duhet datohet diku vit në shekujt 3-2 para Krishtit, ndërsa duke analizuar për krenarët e këdhendura, i vdekur edhe të ushtarakët,
e kam ndruar datimin, duke t'i takon shekuj dhe 5-4 para Krishtit. Por ajo shfaqet natyrshëm me forcën, dhimbjen e gjëmimet edhe tek eposi i kreshnikve. E po kështu, dallohet edhe gjama e grave, siç është rasti i ajkunës që qan Omerin. Një traditë kjo e përshkruar prej shumë autorëve nga veriu në jug të vendit, ku ajo merr trajtën e ligjërimeve. Sigurisht gjama në mjaft forma ka jetuar edhe në popuj të tjerë, por ajo që mund të thuhet me siguri, lidhet me faktin se gjeneza e saj në këto toka i përket periudhës më arkaike. E nga krau tjetër, shqiptarët janë populli që kanë ruajtur këtë traditë më vonë se masa dërmuese e tyre. Kjo traditë, pra që është dokumentuar që nga shekulli 4 para Krishtit tek Dardanet, është truajt, është trashëguar brez pas brezi, tek pasardhësit e tyre, pra shqiptarët, dhe janë një numër i madh i udh përshkruesve, të cilët e kanë dokumentuar një praktikë tillë, pra që lidhet me gjamën e burrave, një element, pra ky që e gjejmë edhe në pllakën e Kamenicës, edhe në shekullin 19 edhe është një traditë e cila ka mbijetuar deri në ditët e sotme. Gjama është nderim për të vdekurin, se do të dim një gjë. Në qoftë se përdoren gjamat, nuk janë asgjë tjetër veç se ngritja e entuziazmit për ato trima që janë gjallë, që thonë, unë me trimri do të mbroj Armenin, sepse ka me me këndu një gjamë e madhe. Gjama është jashtëzakonisht e rëndësishme, është e vjetër sa varrët. Gjama, si që shprejt në një frazë e ditë Durham, gjama ka friksuar dhe vetë vdekjen. Të pakët historianët, studiuesit, rrugtarët që kanë shkruar e kanë folur për gjamën e burrave tek shqiptarët. Pavarësisht periudhave të ndryshme, në një pikë të gjithë bashkohen. Ata janë mahnitur nga aktoritë sa interesante, po aq edhe të forta për atë që përcjellin. Në shekullin e 15, udhëtari e historiani bizantin Mihail Apostoli, ai shumë u habit nga gjama e burrave që hasi në zonën e Shkodrës, sa i krahasoi britmat e tyre me ato të kretasve të lasht në martesat e erojnjve e festat e perëndive. Kështu edhe një tjetër misionar, Rodini, i cili në 1637 shkruante se zërat e thirjet e tyre ishin më të forta nga që kanë bërë Izraelitët kur kanë varosur patriarkun Jakov 1800 vjet para Krishtit. Për gjamën, kanë shkruar edhe Frank Bardhi, Pjetër Budi, Atë Shtjefën Gjeçovi, Rogzojzi e shumë autor të tjerë deri në ditët e sotme. Megjithatë, një vlerë të jashtëzakonshme la pas Reimer Schulz, një antropolog gjerman, i cili me studimeve të tij në malet e veriu të Shqipërisë shkrepi shumë fotografi, masa dërmuese të cilave konsiderohen sot të humbura. Megjithatë, disa prej tyre të realizuara në Theth në vitin 1937 gjatë ceremonisë mortore të një burri të njohur, të quajtur Ulk Vuksani, mbijetuan. Studiuesi gjerman, duke mos pas raste të tilla në Gjermani dhe në ato zonat ku ai shkonte me lehtësinë atë kohë, sepse në atë kohë kishte hekurulla, kishte mundësi edhe aviona, dhe nuk duke mos pas mundësi me quë, do të thonë, këtë atmosferë vetëm me shkruar, është munduar me bën shumë foto me kap të gjitha etapat e gjamës. Ato fotografi janë ilustrim i asaj çfarë ka shkruar për me mujt me ilustruar gjitha etapat se çfarë bëjnë pjesëmarrësit në secilin etap të kësaj ngjarje. Gjama e burrave nisi të rrudhet ndjeshëm me kalimin e kohës, nga një hapësirë e madhe ku ceremonitë mortore realizoheshin në këtë formë
ajo nisi të kufizohet në pjesë të caktuara të veriu të vendit. E kjo, vesh të tjerave, e kishte një arsye thelbësore. Për shumë kohë gjatë komunizmit ky rit u ndërpre. Ai u konsiderua prapanik dhe nuk duhet të vijonte më tej. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se ai u zhduk, përkundrazi. Pas viteve 90, gjama e burrave u rikthye në mjaft nga ceremonitë mortore. Janë mes vitet 50-60 të fundmit që pan mbajtjen e ceremonive të tilla në mënyrë publike. Më pas ato ndaluan. Banorët, megjithatë, si shtregojnë, i mbanin në fshehtësi të plot në shtëpitë e tyre. Është e kuptueshme që numri gjamatarëve nuk mund të ishte i madh. Përkundrazi, shpesh ceremonia bëhej edhe vetëm nga një njeri, me zë të ulët e me frikën se dikush mund të dëgjonte. Gjatë komunizmit ishte si një rit fetar, e cila të gjithë njerëzit e kishin frikë për me demonstru, dhe gjithçka kjo bëhej vetëm në familje, tregoje si shkon është lujt, përse është lujt dhe sa vjetër është kërit. Po ka qenë shumë e vështirë, gjithçka është bëhen në mënyrë legale. Në fillimet e demokracisë, sidomos në vitet 90, kjo ishte domethënë një element kryesor që shoqëronte një ceremoni varrimit. Ndërsa në ditët e sotme, domethënë, është paksuar së tepërmi, nështë bile po shkon edhe drejt rallimit, domethënë të paksimit edhe më shumë. Praktikisht është shtruajtur sepse është shtruajtur nga ai brez i cili ka jetuar para se marr komunizmin dhe ka jetuar mbrapa komunizmit. Dhe kjo ka përcjell origjinale me një rrezik krejt të plot, sikur është lojt më përpara, dhe është përcjell tek brezi tjetër. Në këtë mënyrë, në ilegalitet të plot mbaheshin gjamat gjatë komunizmit. Pas viteve 90, ato ishin zbehur ndjeshëm, por nuk u zhdukën plotësisht. Kjo është fotografia e gjamës së mbajtur në vitin 1992, mbi veshjen e shkrimtarit e akademikut Martin Samaj. Siç dihet, ai ndroi jetë në Gjermani, por pavarësisht se larg tokës së tij, familjarët në fshatin Temal të Dukagjinit i dhanë lamtumirën në këtë mënyrë, duke nderuar me gjamën e burrave, ashtu si që takon, si pas traditës, burrave të mdhenj e të rallë. Për mendimin tim shumë pak, në gjitha ritualet dhe pas traditën zakonore që kemi të shëguar ne, sidomos kjo ritual, pas në veçanti, sot faktikisht duhet ishte në UNESCO. Për fatë keshë si në kohën e rezimit komunist, u ndalua si zakon prapanik, është shumë e çuditshme. Për deri sa polifonia labe sot është në UNESCO, edhe gjama burë du të ketë vendin aty, sepse e mëritonu. Vetëm mendoj që rëndësia për ta ruajtur është vlera më e madhe e gjamës. Sepse një gjamë që vjen nga para historia, dendit tona, është një kusht i domosdoshëm për ta kaluar në brezin tjetër, jo në sensin e asaj që shumë të tjerë mendojnë, por gjithmonë të i pas parasysh këto vlera që na kena nga para historia dhe vim kohët moderne sot, qoftë me gjamën, qoftë me një etnografi shumë të pasur, unë them që është një vlerë kombiton që duhet ruajt. Nuk është thjesht vetëm vlerë kombiton, por unë them që është edhe një vlerë europiane, pra njëkohësisht edhe europian duhet mburrën me këtë vlerë që na kena ruajt në fshehtë. Pikërisht për këtë, Gjon Dugilaj është përpjekur që ta rikthejë në një traditë gjamën e mbajtur për Gjergj Kastriotin në 17 janar të vitit 1468 dhe të rikrijuar sot shekuj e shekuj më pas, përmes këtij organizimi, kaq të veçantë e vlerëshëm. Ajo do të dëshmonte, jo thjesht madhështinë e heroit kombëtar të shqiptarëve, por edhe një traditë për cilën është shkruar në periudhën homerike, e që mbjeton edhe sot, brez pas brezi, tek popuj të tillë të vjetër e të lashtë sa vetë njerëzimi. Ndonjëherë, nuk është e nevojshme të tregosh dokumenta të shkruara, sepse ato mund të jenë edhe të tilla, të gjalla e dëshmitare të drejtë për drejta të historisë.
ndryshimet, globalizimi, për fat keq i shuajnë tradita të tilla kaq të lashta. E megjithatë, xhama e burrave qëndron ende tek shqiptarët si një tregues tjetër i lashtësisë së tyre dhe lidhjes me rrënjët e parëve. Sot është koha ta risjellim në vëmendje për të dëshmuar sërish të histori të jashtëzakonshme të saj. Për Gjurmë Shqiptare, Marin Mima.